A jeni dakord me shprejen? Rruga me krip e kripa me karar. Rruga, jo gjella. Gjella me krip, I thonë asaj. Gjella me krip. Edhe kripa me karar. Kripa me karar. Si s'jam dakord me te unë? Se bëhet bajat apo t'i hedhish më shumë? Po rrugës, në qofë se hedhim krip rrugës më shumë, bëhet bajat? Po bëhet, në qofë se ka dëbor, nuk bëhet bajat. Nuk bëhet bajat. Se ka nevoj. Ne, hedhim aj sa duhet? Pra shi sa duhet. A ty se di unë se sa bëhet, se nuk jam asho specialist. Të flasë kotua. Rruga me krip, por kripa me karar. Po pa tjetër, ka thënë i meshmi para, popullit. Ja ka thënë popullit. Ka ka thënë popullit. Po ne, përdorim kripën aj sa duhet, se hedhim me karar në rrugë. Se në gjellë diskutohet. Në për rrugë e hedhe me shumisë. Me shumisë, e? Hedhe me për tjertë. Po mirë, më mirë të hedhe skorje dhe sa kripë. Më mirë skorje? Po, se kripa shkrin shpejt. Nësë ka skorja e mban. E mban. Dhe sa të shkrin të bërë. Rruga me kripë, por kripa me karar. Normale se vjetër, nuk është është. E vjetër është gjella me kripë, po në këtë rasët rruga. Po të ecim nga gjella, do dalim edhe rruga. Do dalim edhe rruga. Normal të pjesë e jetës. A i hedhim neve rrugëve aq kripsa duhet? A s'bot shansë, s'ka shansë. Si. S'ka shansë, kursim? Kursim gjithmonë. Po të gjella pse s'kursim? Të gjella, edhe gjella fillu me kursuj tash, edhe gjella. Fillu me kursuj. Ka fillu për zotin. Në rrugë ne hedhim aq kripsa duhet? Hedhim me karar? A ty si di atë din punëtorë që ne? Ti si mendon për shkakun? Ne mos të shkasim ose të mqafën. Mendoj se hedhim, mendoj se hedhim, ku diun çfarë them ti si. Po të punosh me atë punë, duhet t'ja japësh atë përgjigje. Ti ke panë kripë në rrugë kusho? Po jam këtu në Tiranë, tu kripa hirë të ne. Pa ne? Ke pa, ke folë me nga jonë në telefon, ka thonë që ku po bëhet nomi, ka plasë kripa? Rruga me kripë? Kripa me karar. Po të këtë kripë? Po s'ka kripë? Ka kripë? Po ka deti kripë, ka vlora, ka kripë, po këtu s'ka. Po rruga? Të deti dio? Ku ka rruga, po? S'ka kripë, eh? Po ku ka? Jo, ke kripë këtu ti? Pa që do, ku s'ke krip, do ku ka krip? Kripa është vende dhe caktora, o mik. Kripa ka logori, ka president, firme, ka gjera marino, u marit, tendra marino, që shumë e ka kripa, kështë se të va tije. Më shfolë mu, a ke qëtë, o kolek, halon dhe po vzdozi. Rruga me kryp, e në krypa me karar. Gjithmon, e, duhet mash me satarin, gjithmon. Pra, duhet përdosh atë kufirë që përcakto ligji dhe regulloria. Ato duhet përdorish. Gjithë shka të bëjmë cilësi, o kolegë, gjithë shka me cilësi. Oh. Sepse për shembul, e zamë të kjo rrugë, e zamë të i kujntali kryp, e se amë, në gupëta, mërë mirë shembul. Ti hudhë e zonë gjithë kujntali, kjo falimento. Falimento. Dhe, falimento. Nuk ka kjo me cilësi në durë. Se në dryshime cilësore, qëre dryshime cilësore. Biles ta kaloj kararin një qik, më tepër të fjetë. Ta kaloj kararin. Ti dhe gjella e përdorë për shumë dhe kripën? Normal. Aj sa duhet? Po normal. Po në rrugë, hedhim aj sa duhet? Jo. Jo? Jo. Po pse? Po më ngo kripa. Na e ka mora i turgu ja hullë mishit. U, aj që përdorën shumë? Po, aj që hullë shumë. Shifte të rritë, të vëmë e vazhë. Pare të mbuhi, anë sinë.